Në gjithë vend të botës, sindikatat përfaqësojnë dhe mbrojnë të drejtat e punojësve. Por, sa funksionale janë ato në Shqipëri? Adrianet pyeti qytetarët të cilët nuk nguruan të shprehin mendimin e tyre, nisur edhe nga përvojat personale. Pavarësisht kohës në të cilën kanë punuar, ata dolën në të njëjtin përfundim. Sindikatat nuk e kryejnë funksionin e tyre. Me sa di unë funksionojnë, kuptimi që janë gjallë, po se si, se sa i merret mendimi, nuk e dihet. Po unë di që u bashkuan sindikata e pavarur me sindikatën e... me konfederatën që orë, më duket konfederatën e arsimit. Edhe e nuk sot në gjokëshu në një rezultat pozitiv, dhe më dhe në. Nuk ka aktivizim, nuk ka kryetar sindikate shkolla, ka vetëm 2-3 përvejsus gjisej. Asi e s'kanë perfekcionu, dhe se janë këto njerë sipër, asi e. Mos u lonë dhe kotë këtë sindikate, se të në bon, 3 vjetë kemë rritë në grevë me kantinë detarë. Vjo puna, asi leks mora, gjithë në mladë që prishën. Pra nuk funksionojnë? S'funksionojnë. Me të japën me 100.000%, jam 72 vjeqë. Mendoj që nuk jam shumë informacion, për që mendoj që jo. Në realisht nuk funksionojnë. Mund t'jenë diçka formale, për jo ta mama e vërteta. Që gjithë përgjithë si them që nuk funksionojnë. Sindikatat në Shqipëri janë të shitura. Tregon për Adrianet, një ish sindikalist, i cili është dëshmitar i asaj çfarë ka ndodhur me to në vendin tonë. Jo, nuk janë funksionale. Unë e them këta nga prova ime, se kam qenë sindikalist. Dikur, gjithë jetën time sindikalist ka qenë. Sot për sot sindikatat janë të shitura, janë të blera. Dhe aty ku kam bërë pjesë unë, në Konfederatën e Mbrojtjes ku kam qenë, me kryetar Kastriot Muçon, ju doan qelqat Kastriot Muçon nga Vlora në Tiran, edhe i mbylli halët të izberi Shamat. Sot dhe kësaj dite kanë baruar sindikatat. Sindikatat përvecuan pronat nga ishën, nga sishën, nga pika turistike, në Pogradecë, në Shëngjin, në Sarat, në Vlorë, gjithandej, edhe e mbyllën kohë izbesh që amat fare. E kupton? Pra nuk e kryen misionin? Asni herë, në këtë koja. Si përfundim, qytetarët e pyetur nuk i besojnë sindikatave, që duhet të jenë të parat që të mbrojnë interesat e punojnës.